Në Vlogmas Day 8. Për këtë Vlogmas kemi blerë advent kalendarin që ju a premtuan që do ta merrni nëse gjeni. Edhe kemi gjetur këtë kështu. Të madhe. Dhe do hapim 8 ditë për 8 Vlogmas. Okej, tani do t'i heqim këtë plastikën, për t'i heqim A ta plastikën. hequ? Bjerë. Ana fillon. Okej, heqe ti plastikën. Që se ke fuqi. Prit. Prit. Po, prit, prit, prit. Jo. Oh. Okej, tani do të ndihmojmë pak Anaisin për ta hapur. Let's speed up the process, Anais. Si? Okej, sa i bukur po duket. Sepse plastik. Këtë do ta shtysh më. Që do Më ndalë në gjysë. Do hapim vetëm 8 ditë sot. Okej, vazhdoj unë para? A ta vazhdojmë? Okej, vazhdoj. Okej, njëshin, vazhdo me njëshin, të tregoja se sa e madhe është. Ky është njëshi. Im. Këtu, këtu, prit, prit. Jo. Prit ta hapëm. Njëshin pastaj ti hap njëshin. Çfarë kemi tek Vlogmas Day 1? Okej, po mos e prit. Kemi këtë gjën kështu, që është si tip jelly, që Ana si e pëlqen shumë. Edhe do t'i provojmë fund. Dej dyshe ke ti përgjejmë dyshin, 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 Prit, dyshin, këtu. dyshin, dyshin. Okej, hape, hape ti këtë. Jo, ashtu jo. Wow. Prit se nuk të mbyll. Është diçka këtu. Në zi hape. Ja, që kjo. Nuk nxirret. Okej, nxorra, çfarë është kjo? Kjo është çokoladë. Është një çokoladë e bërë kështu, ta provojmë anë këtë? Atë pro... Jo, se do ta do më largë, atë e provojmë fund, provojmë këtë. Bjerë. Oh, si lek. O, sot nuk hapet sa i në që e kam. Bjerë mu. Prit, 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 se është shumë e fort. Okej. Prit ta ndajmë për gjysë. Na. Çokoladata që nga shumë mirë. Perfekt. Vazhdojmë me drejtreshin. Kur drejtreshi këtu? Po di jo. E kam bravo. Prit mund t'jetë këtu në lartë. Prit. Ja ku është. Ja ku është drejtreshi këtu që da hap. Bjerë da. E hap kamera. Është i një. Që është kjo më? Bjerë. Prit ta hapim, prit ta hapim. Hape i Që ka një gami apash. Ka kështu? O, që ka kështu. Ma të Patrick e SpongeBob më duket. Me sa shikoj unë. Prit ta atë është. Provoj që ti? Ua, më ku qa. Provoj mu? Mirë. Shumë e mirë, më pëlqen. Duket si Patrick, Patriku, ai tek SpongeBob përgjithësi, është me ditën 4. Vazhdo këtu ke, këtu e ke. Këtu, këtu, këtu. E di po. Këtu, aty, hape. Është prap një jelly me kjo, një jelly këtu. Që në dy, një me peshë, një me dy Kjo është me lule shtyte dhe kjo është me pjeshë që do t'i provojmë. Pastaj pesa, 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 pesa. Ja, kjo. Ja, ta hapim edhe. Duket se edhe pesa, kështu që. Pesa që ka një gami, Pra. Pa, ta provojmë, apo prit me çka ka qenë ky gami? Ky ishte blu, ky është portokalli, ta provojmë. Njëjta gjë që ka. Një. E një sekond. E mirë, prap. Një Lloj ishte. Vetëm kjo është pak kështu më sweet. Se kjo... Okej, pesën e hapëm, tani do vazhdojmë me numrin 6 dhe deri tani Da, gjashtë është i një. mirë na kanë qellu. Vazhdo. Ja ku është. Ja ku është edhe 6, është e vogël. Kjo tregon. Është kështu e vogël. Hape. Edhe kjo. Edhe tek 6 prit se më nxirrej. U të rreq. Prit. Është që e njëjta çokoladë që na qelloi parë, po duhet ta nxjerrim se. Okej, ndora. Është e njëjta çokoladë. Bjerë ta hapun këtu. Okej, hape. Ha, nice. Mund vazhdosh se e njëjta çokoladë është. Okej, gjithsesi. Anajsi do ta hapi sepse kështu i thotë unë vet, por gjithsesi vazhdoj. Po të bëjnë nice. Edhe në fund të, guys, do provojmë këto. Edhe ky, në qëse pyesni se çfarë është kjo advent kalendar, këtë advent kalendar ne kemi marrë kështu me Polar Calendar. Kështu Na, atë na se pak duan. Okej, do provoj dhe unë. E njëjta çokollatë ishte që si që ishte e shpashme, e njëjta ishte për diskutim. Do hapim tetën. Apo shtatën. Që hapim tash, shtatën? Shtatën, po, Jo, shtatën. Çfarë? Tash i hapim gjashtën. Tani e kam unë shtatën. Shtata duket kështu. Ja që madhe dhe ja që vogël. Edhe tek shtata përsëri është një Haribo. Janë këto Haribo thjesht e kanë qeset e ndryshme sepse e njëjta gjë, e njëjta Haribo është brenda, por gjithsesi tani do vazhdojmë me ditën 8. Dhe si tip ditën e fundit. Do ta hapim kjo se Ne se provojmë pastaj? A provojmë pastaj? Se do provojmë edhe këto? Okej, dita 8, të gjejmë ditën 8. Prit se e di unë. E di E kam unë unë. tetën. E di unë tetën. Ku është? Taravake. Prit tregoja, tregoja. Kjo është teta këtu. Po, kjo është teta. Ta shikojmë se çfarë ka teta. Është open. Unë teta. Hape aty teta. Përsëri është si tip jelly. Tani do provojmë këto jelly. Po vazhdojmë. Na kanë qëlluar dy copë me Edhe jo. këto. Kjo që na qëlloi tani është me portokall ose mandarin, po nuk e di çfarë duket. Kjo është me lule shtrydhe dhe kjo është me pjeshk. Do t'i provojmë të treja. Okej, prit, provojmë, prit, prit. A provojmë këtë parë? Okej, do vetëm ta këtu. Okej, këto ditët e tjera do t'i hapim në vlogmaset e tjera. Janë 24 ditë dhe do t'i hapim deri në ditën 24, por vazhdojmë me këto tani, me snacks që na qëlluan. Kjo përsëri është e njëjta. Haj, ti se nuk e du. Kjo më duket se janë këtu mbrapa se çfarë qëllon duket se këta gummy bears janë si kjo këtu. Po nuk e di se si janë, gjithsesi. Se nuk do vënë një shul, po problem. Hajde çokoladën. E hëngre. Okej, tani vazhdojmë të hapim këto. Ja, janë si tip jelly. Janë gelatin me fruta. Tani ti hapim, të hapim këtë me portokall. Avash. Nuk e di pse kam frikë që do më bëj pis. Pa, pa. Mirë? Jo, to s'më pëlqen fare sepse që nga vlogmas tjetër. Vlogmas më di çfarë pëlqen. Janë kështu, Gjatë. janë kështu. Ja, ta ndjerim edhe pak, se këtu e kafshoj janë Jo. Janë kështu të shpifur, ta provoj tam. Nuk të s'më pëlqen fare, ba shpifin, po nëse ti pëlqen, pëlqen më, s'qa në te. Unë njësh. Shihet mirë ka, po s'më pëlqen kështu. Si budallik që është. Vazhdo me tjetrën? Janë kështu gato që të shkojnë tek fyti. Jo, na shpifi se do vjell. Vazhdoj me kët ose vazhdoj me kët me lule shtrydhe. Po, sa, ajo në lule Jo bëm pis. Vazhdoj me kët me lule shtrydhe. Vëm zhulo bëm. Një minutë, një minutë, një minutë. Një minutë, një minutë. Opo, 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 opo. Do këllojmë për. Ta vendosim si për ose të marrim kët letrën e kësaj që mos bëni Po. pis. Që e hedhim këtu pakën. I kam. Okej. Mirë? Ta kafshoj unë e para. Unë dhe ta kafshoj për herë. Nuk thash me hongrit. Do ta provoj tash. Mm. Pëlqej që not të jep ti. O dhjetë. Këto kanë një teksturë që ta shpifin. Kështu Jo. si janë. Si gelatin. Jo, më pëlqen. Jo si gelatin, po gelatin. Ja. Vazhdojmë unë njësh nga dhjetë Shije i mirë si lule shtrydhe, nuk ka fare, po thjesht e kam vendosur kështu ose kuqe. Me ç'është? Ata, krejt këta snacks ti kemi provuar sot, më pëlqejnë gjitha. Edhe këto gelatina. Sigurisht. Okej, vazhdojmë me gelatinën tjetër që është me pjeshk. Hapa, maj që të bëu 300 vjet. Bëm kurioze se ç'do ketë dita 24, po s'e dim tash do të shikojmë, nëse ka ndaj surprizë. Po s'e besoj. Gjithsesi. E hapër. Prit. Do presim anasin 3 vjet këtu tash. Oh. E hape. Sille mu, sille. Do të bësh shishi që i bëm. Me gjatë. Ka bo këtë kështu tash. Që haje për cekë këtu se që Haje. Është rrëdhi këtë. Mos do ta ha, po. Jo. Del ky xheli këtu. Kjo s'del xheli fare, del ujë. Ja, ju. Kjo? Kush po gjëri? Kjo është më e keqja që kam provu kanë gjitha. Këto tjera Jo, krejt bre, më ishin të mira, po jo. Kështu kishin shijen e të bëgjëri, jo, se si ha zoti e di, po unë edhe në vlogun tjetër që kemi provuar atë jelly fruit, isha gati për me vjellë dhe tani ashtu jam sepse kemi bashku Haribo me çokoladë, me kështu. Jo, edhe do vjellim për gjithsesi. Këto bëjmë ne për ju, do vjellim se s'kemi ça të bëjmë. Gjithsesi, që se ju pëlqeu ky advent kalendar dhe data që kemi hapur te data deri më tani, bëni një like dhe shkruani një koment, po dhe për vlogmasin tjetër, na thoni se çfarë doni, doni video të frikshme, doni I don't know çfarë doni, na shkruani në komente. Edhe da do mundohemi që t'ja bëjmë realitet edhe nesër do hapim ditën 9, ku është dita 9? Që ditën 9, është një ditë e vogël kështu dhe besoj që do jetë çokollata përsëri, por gjithsesi ngelet për ta shikuar. Por gjithsesi Edhe nuk- kësa video, edhe mund e Prit, se po flas. Like, subscribe, share, comment, edhe bye. Okej. Okay. Vjeni na sepse nuk ka deri me 31, sepse deri atje është sa jon, por gjithsesi edhe kaq, kështu që si ka këta i tërë që kanë dalë. Po edhe kësaj video erdhi fundi, mos harroni të bëni like, subscribe, share, comment dhe follow në Instagram. Të do t'ja lej këtu poshtë në një vend aty accounti që e kam marrë mes në Instagram dhe accountin personal. So go there and follow me to check out my new videos and everything that we do. Si që ju thashë, në qëse ju pëlqeu ky advent kalendar, gjitha datat, nga këto data që kemi hapur, nga këto data që kemi hapur, bëni një like poshtë dhe komentoni po, dhe në qëse jo, mos bëni like dhe komentoni jo. So guys, si që ju thashë, kësaj video erdhi fundi dhe paçi myje!